Përshëndetje, sot në Lëndën e Gjuhës Shqipe do të zhvillojmë dy tema. Tema 1, tre musketierët. Tema 2, gazmore. Rezultatet e të nxënës si pas temës 1. Nxënësi u përgjigjet pyetjeve rreth pjesës teatrore. Dallon lojnë e tekstit teatror. Tregon ku duket në tekst roli i musketierëve në ndihmë të njerëzve të thjeshtë e të pambrojtur para kërcënimeve të ndryshme. Analizon personazhet mbi bazën e veprimeve të tyre. Shpjegon pse triumfojnë gjithmonë musketierët. Formulon mesazhin që përcjell pjesa. Këtu do të shikoni një foto të tre musketierëve plus D'Artagnanit dhe të një njeriu që kapet nga musketierët të tjerë. Tre musketierët, romani i njohur është shkruar nga autori francez Alexandre Dumas. Ngjarjet zhvillohen në shekullin e 17. Në roman tregohen aventurat e katër kalorësve Athos, Porthos, Aramis dhe D'Artagnan, që bënin pjesë në trupën ushtarake të musketierëve. Këta musketierë kundërvuan kryeministrit të ashpër dhe dinar Richelieu për të vënë në vend drejtësinë dhe për të ndihmuar njerëzit e pafajshëm. Ata triumfojnë gjithmonë, sepse janë të lidhur nga një miqësi e pandarë. Këtu është pjesa që keni në libër, të cilën do ta lexoni vetë ju, pjesa nga e marr nga romani i Alexander Dumas. Lexoj dhe kuptoj. Kush ishin musketierët e mbretit dhe cili ishte roli i tyre? Musketierët ishin ushtarak të mbretit, a? Pra, ishin bënin pjesë në ushtrinë e mbretit. Kryesorët ishin Athos, Porthos dhe Aramis. Roli i tyre ishte të mbronin mbretin dhe njerëzit e pafajshëm. Me kë u takuat D'Artagnani? D'Artagnani takohet me babin e vajzës që kishin rrëmbyer. Çfarë shqetësimi kishte bashkëbiseduesi D'Artagnani? Ai ishte shqetësuar pasi mendonte se vajzën ja kishin rrëmbyer apo jo. Pse D'Artagnani nuk e ndihmoi bashkëbiseduesin e tij kur erdhën rojat e zotit Richelieu? Nuk e ndihmoi për arsye sepse nuk mund të bënte asnjë gjë në ato kushte. Ndërkohë që po të ishte i lirë D'Artagnani, mund të gjente një zgjidhje për të shpëtuar vajzën e zotrisë. Çfarë i premtoi D'Artagnani atij? D'Artagnani, nëse do shikoni te teksti që do të lexoni, i premton babit të vajzës që do ta shpëtoi vajzën. Për çfarë u betuan musketierët? Musketierët betohen të gjithë për një, një për të gjithë dhe premtojnë se do ta shpëtojnë vajzën nga duart e zotit Richelieu. Analizoj, ç'lloj teksti është ky, nga e kupton këtë? Ky është një tekst teatror apo jo? Pse? Sepse është një tekst që mund të vihet në skenë. Kuptohet nga skenat në të cilat zhvillohet pjesa e marrë nga libri i Alexander Dumas. Sa batuta thuhen nga secili personazh, e keni në tekst pra këtë pjesë, ku duket në tekst roli i musketierëve, ku duket në tekst do ta shikoni që roli i musketierëve duket te pjesa që ata luftojnë për të mbrojtur njerëzit e pafajshëm. Reflektoj, përse triumfojnë gjithmonë musketierët? Ata triumfojnë sepse sepse janë të bashkuar nga një miqësi e pandarë dhe punojnë së bashku, të gjithë punojnë për një dhe një për të gjithë. Si e kupton shprehje një për të gjithë dhe të gjithë për një? Si e kuptoni pra ju këtë shprehje një për të gjithë dhe të gjithë për një? Të gjithë luftojnë së bashku për një të vetëm, për një synim të vetëm, qoftë edhe për një person të vetëm, dhe një për të gjithë janë së bashku si një trup i vetëm, të gjithë musketierët, të katër në rastin tonë, Athos, Porthos, Aramis dhe D'Artagnan. Detyrë do të punojnë në fletore të detyrave të shtëpisë, rubrika shkruaj faqe 254. Rezultatet e të nxënës sipas temës 2, tema gazmore. Nxënësi ndjek me vëmendje tekstin që dëgjon duke mbajtur shënime të shkurtër për fjalitë që i bëjnë më shumë përshtypje. Zgjedh një prej gazmoreve për të interpretuar duke shpjeguar zgjedhjen e tij. Tregon pse i pëlqejnë gazmoret, shprehje si që provon kur dëgjon një gazmore.
Dëgjoj gazmore, diskuto për rreth se cilës prej tyre veço fjalët që i bëjnë gazmore tekstet e më poshme. Mësuese pyet nxënësin, Alban, pse e ke shkruar detyrën tënde me shkrim kaq të vogël? Mësuese, shpresoja që gabimet të shiheshin më pak, i përgjigjet Albani. Mësuesja pyet lindën, cili është më i gjatë, lumi buna apo lumi shkumbin? Lumi shkumbin, mësuese, përgjigjet vajza. Të lumt. Sa është ndryshimi i gjatësisë midis tyre, vazhdon mësuesja. Tre shkronja, mësuese. Mësuesja pyet erin, eri, më thuaj emrin e një zvaraniku, kobra, ja kthem pa një, pa dy eri. Të lumt, tani më thuaj emrin e një zvaraniku tjetër, vazhdon mësuesja, një kobër tjetër, përfundon eri. Mësuesja, Ana, më thuaj një shembull të një fjalie të thjesht, Ana, qeni leh pranë parkut. Mësuesja, mirë, tani më thuaj fjalin më të vogël. Ana, ham, ham. Në orën e matematikës, mësuesja po u shpjegon të nxënësve thyesat. Ajo i drejtohet Bledit. Nëna jote do të gatuaj patate për drek. Ju jeni 5 persona dhe ajo ka vetëm 4 patate. Si vepron për t'i ndarë në pjesë të barabarta patatet? Dhe Bledi i përgjigjet, i bën pure mësuese. Ana shkon te ëma dhe i thot, mami, mami, kam një lajm të mirë dhe një të keq. Po filloj me lajmin e mirë. Pa hë, i thot mami, lajmi mirë është që kam marrë 10 në shkollë. Shkëlqyeshëm, po lajmi keq? Pyet ëma. Lajmi keq është që kjo nuk është e vërtet. Një vajzë vogël shkon në një dyqan dhe pyet shitësin, më falni, keni lëng domate? Jo, më vjen keq, nuk kemi, i thot shitësi. Historia vazhdon kështu një javë rresht. Vajza shkon në dyqan dhe i bën të njëjtën pyetje shitësit. Ai i jep të njëjtën përgjigje. Pas një jave shitësi ka marrë në dyqan lëng domateje. Vajza vjen përsëri në dyqan dhe pyet, më falni, keni lëng domate? Shitësi përgjigjet, po kemi. A është e vërtet që ka shije të keqe? Pyet vajza. Pse Albani kishte bërë shkrimin shumë të vogël, si thoshte teksti, pra që të mos të dukeshin gabimet, pra që mos të arrinte të shikte mësuesja gabimet, ë? Si u duket përgjigja e dytë e Erit? Si duket përgjigja e Erit? Pse Ana filloi me lajmin e mirë që ka marrë 10? Dhe si mund të ketë vazhduar biseda midis Anës dhe nënës saj pasi ajo i tha që kjo nuk është e vërtetë? Pse Ana dha atë përgjigje për fjalin më të vogël, pra ham ham? Cila ishte fjalia më e vogël në atë rast? Fjalia më e vogël ishte qeni leh, apo jo? Si do ta ketë vlerësuar mësuesja përgjigjen e Bledit? Po shokët, pse? Si e gjem ndryshimin midis gjatësisë së lumenjve? Cila ishte përgjigja e Bledit, pra me kobrën dhe një kobër tjetër? Ndryshimi midis gjatësisë së lumenjve ne e kemi në kilometra, nuk e kemi në ndryshimin e gjatësisë së lumeve të emrave të lumeve, pra sa shkronja ka njëri dhe sa shkronja ka tjetri. Si i përgjigjet shitës i pyeti së fundit të vajzës? A i përgjigjet si mendoni ju se i përgjigjet? Detyrë, mos harroni detyrën e temës 1, rubrika shkruaj faqe 254, të tema 2 gazmore do të plotësoni në libër, ushtrimin 5 lidh me shigjet, faqe 257. Faleminderit dhe punë të mbarë.